Zoti Rama si pare që të gjëndja e kjo të... është një nga ato ditë kur në hevet mundësia të gjithve të vlerësojmë si duhet mjekët, infermierët dhe të gjithë trupën e kujdesit tonë shëndetësor, që në të përditshme në marin shumë shqetësime dhe marin shumë ngacmime të padrejta, por në një rast si ky është momenti për t'i falenderuar për të gjitha dhe për t'ju shprehur të gjithë mirënjohjen, sepse dje ka qenë një ditë pushimi dhe është fakt që pavarësisht kohës së dhënjes alarmit, të gjithë janë nisur për të ardhur në për pikat kyçe, këtu të qësut tëja, spitalin e Durrësit dhe Gjetët, pa pritur që t'ju vi asë njoftimi. Pra janë gjëndur në krye të tyres, pran kolegve të tyre, pa pritur t'ju vi asë njoftimi, e jo më pastaj për të bërë naze. Kështu që është një shpreje shumë, do me thënëse, e vedijes dhe e ndjenjës së solidaritet dhe të shërbimit në njerëzve. Fluksi i parë ka qënë i mafë, është përbaluar me sukses, lavdi Zotit dhe falë natyres se cili e zgjedh ku beson, nuk ka qënë një goditje fatale dhe përgjithsisht plagët e marra dhe problemet e natyres mjekësore nuk kanë qënë ekstreme, por nga në tjetër, kujdesi ka qënë maksimal. Kështu që sot, sigurisht, nga dishmëria është maksimale, numri fatmirësisht ka rënë fare, me gjitha të, se cili për atyre që vazhdojnë tjenë nën vëzhgimin e mjekve, është një person, një njeri, një bashkëqytetar që meriton të gjithë vëmendjen, sepse nuk janë numrat që e krijojnë vëmendjen, por është nevoja për të shërbyer qoftë dhe një njeriu vetëm. Strukturat që kanë qenë nga dishmëri ditën e premtimit të djeshme, e kanë mundur ta përballojnë situatën? Besoj që kjo është një pyetje për të vazhduar bisedën, por përgjigjen e dhash dhe pavarësisht përgjigjes time, e kanë parë të gjithë që kemi qenë të organizuar me njëherë, sepse qoftë Ministri e Shëndetësisë, qoftë Ministri e Mbrojtjes, qoftë prefektët, kam punuar në vimësi me trajnime dhe me simulime të protokollëve që janë gati për momentet e emergjencave dhe në momentin që emergjenca është shfaqur, gjithçka ka funksionuar më së miri. E mira nuk ka fund asnjëherë, por në këtë rast, thash, edhe fal faktit që s'ka pasur një, si thuash, goditje fatale me pasoja ekstreme, gjithçka është përballuar më së miri. Do të thotë që strukturat kanë qenë gatishmëria, ashtu siç thatë. Kjo është çështje e natyrës së temi, por qytetarët do të vazhdojnë shqetësimin? Është gjëja më legjitime dhe më normale që periudha e mëjeshme pas tërmeteve të shoqërohet me ankth, me pasiguri, me stres dhe patjetër edhe me nevojën e madhe për t'ju komunikuar të gjithëve që duhet sa më shumë qetësi dhe pak durim sepse situata është fatmirësisht e kapërcyeshme. Nuk kemi dëmtime në radh parë të natyrës humbjes së jetës njerëzve. Së dyti nuk kemi dëmtime të strukturave të banimit të atilla që të kenë lënë familjet pas tre. Çdo dëmtim do të verifikohet. Njerëzit nuk duhet të shqetësohen
për plasaritjet e mureve apo për shenja të dukshme në sipërfaqen e banesave apo të pallateve, sepse jo domosdoshmërisht ato janë shenja kërcënuese, përgjithsisht janë sipërfaqësore. Nga ana tjetër, edhe në mos qofshin tilla, nuk ka rrezik eminent që një krisje e dukshme të shoqërohet me një hapje ndysh të strukturës. Çdo godinë, qoftë shtëpi, qoftë pallat, do të verifikohet nga specialistët për të dhënë konkluzione nëse është një krisje plasaritje apo shenjë që shfaq një problem strukturor apo nëse është diçka e sipërfaqshme, dhe pastaj do të ndërhyhet një nga një për të riparuar dëmet. Kështu që nuk ka vend për panik, natyrisht që askush nuk mund parashikoj tërmetet. Njerëzimi akoma nuk e ka arritur parashikimin e tërmeteve. S'ka asnjë arsye të mendohet se me që ndodhi ndje, do ndodhi sot. Lëkundjet e më pastaj me janë pjesë e mënyrës se si zhvillohet procesi i stabilizimit pllakave tektonike pas goditjes së rënd. Kështu që në kushtet që jemi, duhet marrim frymë të lehtësuar që ka qenë me kaq, dhe për sa na takon, do të jemi në territor, siç kemi qenë nga momenti i parë, për të komunikuar me njerëzit, për të lehtësuar shpirtërisht njerëzit, për t'i asistuar njerëzit, dhe kush e ka problem që të qëndrojë në shtëpi për arsye të frikës, për arsye të fëmijëve, kanë dispozicion në Durrës dy kovaleshencat, rreth 700 shtrëdhër me kushtet optimale, ashtu si kundër do të ketë në dispozicion edhe të gjitha asistencën e nevojshme tek stadiumi, aty ku është bërë natyrshëm një pik grumbullimi e njerëzve, ose në Tiranë, tek qendrat e ngritura ENKA-s për këtë. Pra, po bëhet maksimumi, e mira s'ka fund, por besoj që për momentin, thjesht dhe vetëm duhet t'i shtrëngojmë, si thuash, radhët pra njëri tjetrit, edhe të bëjmë çmos që të lehtësojmë njerëzit. Dhe do i lutesha edhe atyre që bëjnë kronikat nga terreni, që të luajnë një rol dhe të mos egzaltojnë aspektet negative të frikës apo të ankthit, duke i dhënë proporcione të panevojshme alarmi, një plasaritje në mur apo një shkëputje të një fuge sismike. Situata ishte e frikshme duke parë, nëse keni parë pallatet në Durrës që kanë pasur çarje shtesa. Nuk ka qenë thjesht një plasaritje. Edhe një herë tjetër, këtë gjë t'ia lëm inxhinierëve, t'ia lëm konstruktorëve, t'ia lëm specialistëve. Që situata ka qenë e frikshme, kjo nuk diskutohet. Por që orët më pas janë orë për të shqyer qetësinë dhe për të shqyer frikën, edhe kjo besoj nuk ka pse të diskutohet. Dhe po ju them përsëri që jo çdo gjë që duket në sipërfaqen e godinave është një shenjë alarmi, sepse godinat që kur ndërtohen kanë në konstruksion e tyre edhe element të mbrojtjes nga tërmeti dhe kanë të ashtu quajtur fuga sismike, të cilat janë ENKA-s për këtë punë. Dhe kur shikon një pallat të shkëputur, nuk është një pallat i qarë, por është një strukturë që ka reaguar si duhet ndaj tërmetit, duke rritur fleksibilitetin e gjithë volumit. Natyrisht që thash, për rastet kur ka shtesa që mund të manifestojnë si një situatë të natyrës kërcërimi strukturor, do të jemi aty dhe do t'i verifikojmë, por mund të jetë dhe e kundërta, sepse në momentin kur ndërtohet një shtesë, ndërtohet pikërisht mbi këtë princip që thash. Pra nuk është një ngjitje me çamçakiz, por është një përputhje me një projekt. Ka ndodhur në Shqipëri që të ketë edhe pa projekt, ka ndodhur në Shqipëri që të bëhen edhe shto ujë e shto miell, gjitha këto do verifikohen, por nuk duhet të rrisim ndjenjën e alarmit. Flasim për verifikim. Çfarë do ndodhë për le të themi për objektet që janë shembur apo kanë pasur dëmtime? Do ketë një rregullim nga ana e shtetit? Do ndodh ajo që duhet ndodh. Askush nuk do harrohet, çdo kush do të mbështetet dhe
do të kryen të gjitha riparimet e nevojshme, se s'ka që të ndodhi tjetër, por duhet pak durim, sepse nuk mund bëhet inspektimi teknik me një herë në të gjitha pikat, nuk ndodhë në asë një vënd të planetit, edhe në vënde shumë më të zhvilluar dhe shumë më të organizuar se joni, dhe nga në tjetër, ajo që du të përsyrë është nuk ka rrezik eminent përsa i përket këtyre problemeve të natyrës fizike të godinave. Kjo është ajo që do të ndodhë. Ne nuk do të lëmë asim bravë dhe prandaj i kemi ftuar dhe i ftojmë të gjithë qytetarët që të bëjnë me dije problemet, pra në numrat që kemi vënë dispozicion, në strukturat që janë dispozicion, ti bëjnë me dije problemet në shpinë e tyre, në rast se ende nuk ka trokitur dikush dhe askush nuk do mbetën brava. Nëse doni provën e kësaj, shkoni shikoni në fshatrat e qarkut Korçës, kura një tërmet që praktikisht nëzori treqerekun e komunitetit nga shpit, dhe ku po rindërtohen, si që shpremtuar, të gjitha shpit, dhe ku para fillimit shirave, familjet që janë akoma sot që flasin e për tenda, do të hynë në shpi. Këta jemi ne, por i lutem shumë, pak durim, pak kohë, sepse s'kemi as shkop magjik, as nuk i dim të gjitha, dhe as nuk jemi të pagabushëm. Bashkarisht, ta kapërcejmë të situatë.